Java e 32 e shtatë zanis, qëfar pritë të, të ndodhë gjatë kësa jave? Gjatë kësa jave, madhësia e bebes është 22 cm, ndërsa pesha e bebes është 1.8 kg. Java e 32 dhe është koha të përgatit është për detyrat e mamit. Bebi është formuar plotësisht. Mushkrit e sistemi të retës vjojnë të rritën për do të finalizohen në javët në vijim. Gjuajtjet janë edhe më të forta. Tani është mjafti madhë për të zonë shumë vënd në mitër mund të marrësh rreth 0.5 kg në javë, nga të cilat 1/4 të shkon drejt tek bebia. Tani ka thënë në duart e këmbët e voshkla dhe pak më shumë flok. Me qëllim që gjaku të përballoj nevojat në rritje të tua dhe të bebit, volumi i ti është rritur me 20 dhe në 50% që kombetet shtatë zanë. Po, natyra e gjdo femre siguron dhe kontribon në këtë rast për ndimon për një shtatë të shëndechme nga aja në zhëm. Nuk po e ndjen tashmë mrekullinë brenda teje? Pa qëndrueshmëria u shtua për më tepër. Është e arsyeshme përderisa ke marr pesh dhe qendra e mesit tënd ka ndryshuar e bebi lëviz gjatë gjithë kohës. Do të kalojë edhe kjo. Ti kujdes kur ulesh, kur ngrihesh, kur mban gjëra, kur bën banjë, kur del për shëtitje. Përgjithsisht ti kujdes në gjithçka që bën. Lodhja gjithashtu shtohet nga puna e vazhdueshme e trupit tënd, por nuk dorëzohesh. Ha mirë, rregullisht të shëndetshëm pi uj, shtriu në kraun e majt, ec cë nga dal dhe mendo pozitivisht. Tani shkon të ekmjeku gjdo 5-10 dit, edhe këtë jaft të pret edhe një ultrasaun tjetër, i njohur si dopler i vesel, të cilin mund të abësh në qëndër të specializuar. Ky test i veçant kontrollon qarkullimin e gjakut në kordonin umbilikal dhe dy arteriet e mitros për të përcaktuar nëse placenta ushqehet si duhet. Tani që je vetëm ti dhe baby pa lindur ende, edhe partneri sigurisht përpishu të mbledhësh sa më shumë gjumë të jetë e mundur, pasi netot pa gjumë nuk janë shumë largë. Kjo është një dhurat që do të siel baby ajote. E di që nuk është e le letë të flesh mirë kër ndjen marje fryme dhe djegjes stomaku. maku. mos ha shumë të kur të shkosh për të fjetur, dhe përpishu të gjesh një zidhje duke përdoru një astëk si alatin tëndë lart, poshtë, mbrapa, do të gjesh një pozicion të rahatshëm, kështu që mund të mbyllësh syt më e relaksuar. Dhe partneri mund të të ndihmoj me një masazh në shpinë. Dhe përderisa përmendëm partnerin, ke menduar nëse ai do të jetë prezent gjatë lindjes? Vendimi është i yti, pasi lindja e fëmijës është një eksperiencë shumë personale. Shumë granë dijen të sigurta të të kenë partnerin pran tyre dhe preferojnë të shikojnë fytyra familjare rreth tyre në këtë ko, dërsa të tjera konsiderojnë prezence e partnerit në dhomë si diçka të pa dhe stresuese. Qësësi është koa për të menduar për këtë dhe të diskutosh me partnerin. Dë gjodhe mendimin e ti dhe merë një vendim. Kjo është java e durr të bëni një list për të afërmit, miqtë dhe të njohurit të cilët kanë dëshirë dhe munden të ju ndihmojnë kur të vi momenti i mas. Krijoni një list me emrat e tyre dhe shkruaj në kra të gjithë secilit për çfarë mund të të ndihmojnë. Shkruaj telefonat dhe adresat për t'i pasur më kollaj. Pastaj lajmëroni që do të keni nevojë për ta për gjëra specifike. Mos harro t'i falenderosh për qëllimet e mira që kanë, edhe pse në fund nuk do të jenë në gjendje të të, të ndihmojnë kur të vi momenti, mendimi ka vlerë. Jaftë mbarë dhe shio bërjen e listave.